Mesifir muayi çına başkon bir seherde mesin to Ramazan iplot maşir me iftar mesifir muayi çına başkon bir seherde mesin to Një her vit kë muaj vjen Po hesab zotit që përblen Bëni lutjen pra Elhamdulillahi alladhi hedana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Lekad kâle Allahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bâde e'ûzu billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Yâ eyyetuhen nefsul mutmainne. İrci'î ilâ rabbiki râdiyeten merdiyye. Sadakallahul azîm. Falënderimet dhe lavdrimet i takojnë Allahu Gjellëshanuhu, të gjithë mëshirshmit mëshiplot, i cili nga mëshira e tij e pakufishme i dërgoi njerëzimit pejgamberin e fundit Muhammedin alayhi salatu wassalam, si udhërfies për këtë botë dhe shpëtimtar për botën e ardhshme ahiretin. E lusim Allahu Gjellëshanuhu që të derdhë bekimin e tij mbi pejgamberin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër, mbi ashabët shokët të cilët i ndihmuan në korrat më të vështira dhe mbi gjithë besimtarët musliman anë mban botës. Të nderuar antarë të qendrës islame shqiptare në Shtutgart dhe rrethin, vëllezër dhe motra, të rinj dhe të reja, dhe ju që po na ndiqni nëpërmjet rrjeteve sociale, më lejoni që në këtë ditë të bukur të agjerimit të përshëndes të gjithë dhe me përshëndetjen e bukur islame, Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa berekatuhu. Vëllezër dhe motra, jemi në edhe 202 të muaj të bekuar të Ramazanit, ku çdo një besimtar musliman, çdo minut, çdo sekund, çdo orë dhe çdo dit mundohet që ti afrohet rahmetit të Allahu Gjeleshanuhu dhe ta kaploj falja e Allahu Gjeleshanuhu maghfire. Për ta arritur vëllezër dhe motra këtë maghfire, këtë falje, neve na kërkohet një luftë e madhe, neve na kërkohet një angazhim i madh, po jo luftë që bëhet në sheshin e betejës, po luftën që e bën besimtari musliman në mbrendin e ti, duke i rezistuar josheve dhe epsheve dhe harameve të cilët e tërheqin në çdo kohë, në çdo moment, njeriu drejt gjunaheve dhe mëkateve. E ne qëllimin esencial e kemi që në mbarim të muajit të Ramazanit, të dalimi të pastër prej gjunaheve ashtu si që kemi lindur nga nanat tona. Sonte do të ndalimi për një temë që ka është shumë e rëndësishme, që kërkon me të vërtet një luftë shumë të madhe në mbrendin tonë, dhe ajo është lufta me nefsin. Fjala nefs, vëllezër të nderuar, është në arabisht, mirë po është interesant se herë vin fjala nefs me kuptimin e vetvetes tonë, egos tonë, mbrendin tonë, herë vjen me kuptimin e shpirtit, dhe herë vjen me kuptimin e epshit. Që do të thot, prandaj ne do të përdorim sot në varësisht prea asaj se çka do të vije. Dhe kretë këto përmenden në Kur'an mënyrën se si besimtari musliman më mirë për të kuptuar është me terminologjin arabe që e ka emnin nefs. Mirë po, më së shumë ti çka përdoret nefsi, përdoret për epshin se si besimtari musliman të rezistojë josheve dhe epsheve të cilët e shpin drejt haramit. E harami e shtin drejt xhenemit. Andërsa ne e kemi vuajtur vetes qëllim që inshallah Allahu xhaleshanu çdo një besimtar musliman dhe muslimane që e shprehin me gjithë shpirt zemër e tyre fjalën la ilaha illallah muhammedur rasulullah, inshallah Allahu xhaleshanu na mbron për gjithë asaj çka është e dëmshme dhe çka është haram. Ne kemi disa lloje të nefseve. Si pas asaj që ka i përshkruan edhe vetë Allahu Gjeleshanu në Kur'anin famelart, kemi nefsin e par, apo loj i par i nefsit është
nefsi i cili është imbushur me të keqen. Këtë lloj dietarët islam e kanë konsideruar dhe e përshkruajnë si vendstrehimi i çdo të keqe. Çdo e keqe çka bëhet në dunja është vendstrehimi tek tak njerëz. Sa e që një e keqe kërkon një vend, kërkon një stre, ka këtë lloj të shpirtit. Dhe ky lloj shpirtit e bën që njeriu pa ndërprerje ai të veprojë vetëm punë të këqija. Ne udhu bilan. Zoti na ruajt prej këtij lloji të nefsit. Prandaj edhe Allahu xhaleshanuhu në Kur'an e përshkruan këtë lloj nefsi, çka thot inna nafsa la amaratun bisu. Domo ky lloj nefsi, ky lloj shpirti është tot i prirë që pa ndërprerje me bë vetëm punë të këqija. Prandaj ky lloj nefsi i parë është lloj shumë i rrezikshëm dhe e lusim Allahun xhaleshanuhu që inshallah asnjë besimtar musliman nuk e ka këtë lloj të nefsit. Lloj i dytë i nefsit është nefsi apo shpirti qortues, i cili sa herë që bën ndonjë gjuna, apo bën ndonjë gabim, apo bën ndonjë mëkat, ai më njëherë i kthehet e kritikon kënd vetveten e tij dhe e qorton atë se vallë pse e bëna një gjë të tillë. Këta janë njerëz të cilët i keni vure që në brendin e shpirtit të tij brengoset natë ditë, vallë pse e bëna unë një gjë të tillë. Që njeriu me e qërtu vetveten e ti, është një cilësi që e lëvdon edhe Allahu Gjeleshanuhu, dhe në këtë lloj të nefsit, Allahu Gjeleshanuhu e lëvdon besimtarin musliman, dhe e lëvdon njeriu i cili e qërton pa ndërprerje, të qërtuarit e vetvetës, është një cilësi që ai e ka imanin e pastër dhe Allahu Gjeleshanuhu. Prandaj Allahu në Kur'an, çka thot për këta? La uqsimu bi yawmil qiyamah. Wala uqsimu bin nafsil lawwama. Betohem, thot Allahu xhaleshanuhu, në ditën e kiametit dhe betohem në shpirtin qërtues. Dhe ne e dim që kur Allahu xhaleshanuhu betohet në diçka, ai është shumë e rëndësi. Pra, është shumë e rëndësi që besimtari musliman dhe njeriu në përgjithësi ta qërton vetveten e tij. Me këtë sikurse na thot neve Allahu xhaleshanuhu, nëse kërkon që të ke shpirt qërtues, çfarë duhet me bëj? Atëhere, duhet që ta kujtosh sa më shpesh ditën e kiametit, e cila, duke e rikujtuar këtë, të bën që të veprosh punë dhe vepra të mira në jetën tënde të përditshme. Lloji i tret i nefsit është shpirti, nefsi i qetë. Ashtu si që ishte lloji i parë vendstrehimi i gjitha të këqijave, ashtu edhe në këtë lloj të nefsit është vendstrehimi i besimtarit musliman, vendstrehimi i besimit, vendstrehimi i dritës hinore dhe vendstrehimi i gjitha të mirave. Ky lloj shpirti është më i dashur tek Allahu xhaleshanuhu. Allahu xhaleshanuhu e don shumë këtë lloj shpirti, pasi ati ka zënë vend kush? Ka zënë vend besimin dhe Allahu xhaleshanuhu dhe ka zënë vend e mira. Dhe ati ku ka në zemrën ati ku ka vend besimi dhe dashuria vetëm dhe Allahu xhaleshanuhu, ai lloj nefsi, ai lloj shpirti, ai lloj zemre nuk lejon që të depërtohet në atë diçka fi tjetër, çka e shti për me bë mëkate apo gjunahe. Ky është shpirti i përkushtuar, i mbështetur dhe i sigurt tek Allahu xhaleshanuhu. Prandaj edhe Allahu në Kur'an për këtë lloj nefsi çka thot? Ja ejjetuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. O ti shpirti i qetë, thot Allahu xhaleshanuhu, ktheu thot tek Zoti it, i kënaqur prej teje, pra Zoti është i kënaqur prej teje, ti je i kënaqur prej Zotit dhe ai është i kënaqur edhe prej teje. Prandaj thot, hir thot mes robëve të mi dhe hir thot në xhenetin tim, thot Allahu xhaleshanuhu. A ka kënaqësi më të madhe se sa kjo lutje të cilën e bën Allahu xhaleshanuhu? Se sa kjo mirësi që ta kesh ti shpirtin, çka është shpirti kush? Shpirti i cili është i qetë. Këto janë tre lloj nefsesh më të rëndësishme që ekzistojnë në përgjithësi. Po ka edhe një lloj nefsi tjetër, që është i katër, por që nuk përmendet dhe nuk ia vlen edhe shumë edhe ta përmendim atë, se kjo është lloj apo nefsi i shkujdesur. Çka do të thotë lloj i shkujdesur? I thon gafil. Ki as të mirën, as të keqen. As nuk punon për dunja, po as nuk punon edhe për ahiret. Ai vetëm jeton dhe kaq.
Prandaj edhe Allahu i përshkruan se thot në dunja, thot ka dyllë njerëzish. Njerëz të cilët e duan vetëm të mirën e kësaj bote, po ka thot edhe njerëz të cilët e duan vetëm të mirën e botës së ardhshme, ahiretin. Ndërsa ky lloj i katërt i nefsit, ki as të mirën e dunjas, as të mirën e ahiretit. Para se të cekim ne edhe mënyrën se si duhet që ta luftojmë në nefsin, është mirë që ta cekim edhe një mënyrë të dritë, çka është shumë e rëndësishme, vezveset apo çiqet apo ngacmimet e joshjet e kujt e shejtanit. Shumë njerëz duan që ta dallojnë, a është kjo vezvese e shejtanit apo është çka nga nefsi apo është nga shejtani? Nga kush vijnë gjunahet? Duhet ta dim vlezër dhe motra se shejtani alayhi lane pa ndërpre non stop punon çka vetëm me çti me bë punë të këqija, me bë haram, me bë gjunahe. Dhe ai nuk ndalet vetëm një gjuna, ai të nxit që ta bësh një gjuna, pastaj fillon me ditin, me tretin, me katrin deri kur nuk ka më kufi. Kufiri i shejtanit është kur çon në kufër apo kur e detyron me e mbyt dikën në këtë dunjë. Ndërsa nefsi ngulmon në një gjunah të caktuar dhe më pas ai ta rikujton atë shpesh, ta zbukuron, ta josh që drejt gjunahave me shku. Kjo më së mirti, kur mund ta hetojmë ne, më së mirti, elhamdulillah që jemi tani në muajin e Ramazanit, më së shumti kjo dallohet tani. Pse? Për arsye se shejtanët nuk mund të ndikojnë tek njeriu pasi prangosen gjatë këtij muaji të Ramazanit, siç e ka përshkruar pejgamberi alayhi salatu wasalam. Ajo që bën që njerëzit të bien përsëri në gjuna, është pikërisht nefsi. Nefsi i cili, të cilin do shtati e ke bo një gjuna, po më pas nefsi ta rinjall atë epshin dashurin, që përsëri të kthesh në të njëjtin gjuna, çka ai e ka caktuar në vetveten e ti. Çfarë kemi ne për qëllim si luftën ndaj nefsit? Allahu Xhelashanu në Kur'an çka thot? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Ato thot që përpiqen për çështjen ton, ne padyshim thot Allahu Xhelashanu që atyre do t'i udhëheqim drejt rrugës ton, do t'u ndihmojmë thot që ata të arrijnë një gjë të tillë. Pra, që të uzoje Allahu Xhelashanu, duhet që të përpiqesh, duhet që të luftosh, duhet që të japish mund. Dhe këtu përmendet fjala jihad. Është një keq kuptim i madh vëllezër dhe motra që fjalës jihad i ka dhënë një kuptim shumë të keq dhe keq informuar dhe propaganda e bëhet shumë e madhe. Ndërsa qëllimi me fjalën jihad është që muslimani të japë mundin e tij maksimum, kontributin e tij maksimum për çka? Për gjithçka çka është e hajrit në këtë dunjë. Prandaj, ne e shohim se pejgamberi alayhi salatu wasalam sa ka qëndruar në Mekë 13 vjet bashkë me muslimanët. Nuk ka luftuar me askën, nuk i ka bërë dëm askujt, por ata luftuan dhe fituan luftën më të madhe për këto 13 vjet. Cila ishte ajo? Luftuan kundra vezveseve të këqija dhe e përhapën fjalën e Zotit mes njerëzve. Pra, puna më e madhe çka qenka, puna më e madhe është që ne të luftojmë negativitetet e mbrenshme që i kemi të panumërta. Dhe kjo kërkohet prej neve si besimtar musliman. Prandaj, dietarët islam, muslimanët thonë se lufta apo jihadit të cilin përdoret terminologjia, është katër llojsh dhe secila prej tyre e ka formën e vet. Forma e parë është lufta ndaj nefsit, për të cilin ne sonde jemi duke folur. Dhe lufta ndaj epsheve. Dhe kjo, për çka? Për arsye se kjo është ajo çka të çon ti në haram. Dhe kjo arrihet në katër forma. E para prej tyre është lufta dhe përpjekja për të marrë dije, dituri. Sa mund duhet për një nxënës, për një student që ta arrije, që ta mbaroj një shkollë, një fakultet, ati i duhet mund, i duhet sakrific. Dhe kjo është ai jihadi i mbrenshëm për çka? Për të fituar dituri. Me dijen kemi si qëllim gjitha llojet e diturive, edhe atyre shkencore, edhe atyre fetare. Pra çdo një besimtar musliman për të arritur një qëllim që të krijë një shkollë, një fakultet, ati i duhet mund, ati i duhet jihad. E dita thot është lufta me nefsin për të vepruar sipas asaj çka ke mësuar. Edhe kjo është shumë e rëndësishme, edhe kjo kërkon mund. Sa ka prej njerëzve të cilët kanë mësuar dituri, por me e shtij atë çka ke mësuar në praktik,
është shumë e më rëndësi. Prandaj edhe Allahu në Kur'an gjithmonë thot innal ladhina amanu wa amilu salihat. Ata të cilët kanë besuar dhe bëjnë vepra të mira, pra nuk vlen vetëm me besu, po duhet atë besimin me e shti në praks. E treta thot është lufta me nefsin për të ftuar njerëzit të veprojnë sipas urdhave të Allahut xhaleshanuhu. A dini sa mund duhet? A dini sa sakrificë duhet për këtë? Dikush të shohën, dikush të ofendon, dikush mendon se nuk e kupton qëllimet gjallëzore që i kanë, por ti krejt këto i përbish vetëm për një qëllim. Për çka? Që njerëzit të adhurojnë Allahun xhaleshanuhu. Dhe kjo kërkon mund, kjo kërkon xhihad, kjo kërkon luftë me mbrendin tënd dhe me nefsin tënd. Dhe e katërta thotë është lufta ndaj nefsit, lufta me nefsin për të duruar vështërsi që ka thirrja e njerëzve. Dikush të tallën, sa e kanë tallë pejgamberin alayhi salatu wasalam, sa e kanë ofenduar pejgamberin alayhi salatu wasalam. Mirpo, a është tërhequr ndonjëherë pejgamberi alayhi salatu wasalam për misionin e tij të madh, për me i thirrë njerëzit në Islam? Jo, asesi. Por ka luftuar me mish e me shpirt që njerëzit ta kuptojnë se të jetuarit në uzimet e Allahu xhaleshanhu nuk ka kënaqësi më të madhe për njeriu, si në dunja, po ashtu edhe në ahiret. E dita është lufta ndaj shejtanit alayhi lanem. Edhe kjo arrihet në dy forma dhe është shumë e rëndësi. Forma e parë është duke u larguar nga epshet, nga gjunahet, të cilët kusht i zbukuron përveç shejtanit alayhi lanem. Në moment që ta shohësh vetveten tënde se nxit diçka për me bëj gjunahe dhe ta zbukuron gjunahin, dije se është prej shejtanit alayhi lanem. Prandaj largohuni prej gjunaheve më njëherë. E dyta, duke u larguar nga dyshimet të cilët i shtin në trur një shejtani alayhi lanem. Dhe ajo është mjeshtër për të futë dyshime në mesin e njerëzve e në mençati në mesin e besimtarëve musliman. Lloji i tretë i luftës është lufta ndaj njerëzve të këqij dhe kriminal. Dhe kjo arrihet në tre forma. Me dorë, siç i ka përshkruar pejgamberi alayhi salatu wasalam, men ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi. Kush e sheh sot për juve një punë të keqe, le ta largojë sot atë me dorën e tij. Po në qoftë se nuk mundet, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, atër me fjalë, me këshillu, me dal fjalë të ëmbla prej gojës së besimtarit musliman. Kur ta këshillosh dikën, që ai ta ndije kënd, ta ndije ëmbërsinë e fjalëve për të cilën ti e thirrish në rrugën e hajrit. Dhe e treta sot është me zemër. Wa dhalika adhafu al-iman. Por kjo thot, edhe nëse nuk ke thot me mundësi me dorë, me gojë, atëherë me zemër. Edhe pse kjo është më kategoria e fundit dhe shkalla më e dobët thot e imanit. Nuk e shohë se askush nuk dëgjon. Çka duhet? Me zemër së paku ureje atë i cili bën ndonjë punë të keqe. Dhe lloji i katërt është lufta çka duhet të bësh ndaj atyre të cilët të luftojnë. Edhe kjo arrihet me disa mënyra. E para është me zemër. Dhe kjo duke i urir, duke mos i imituar ata të cilët janë jo musliman dhe bëjnë vepra të këqija dhe ti imitosh apo të kënaqesh ndaj atyre të cilët i bëjnë një punë të tillë. E dita është me fjalë. Edhe ne e kemi për obligim që edhe jo muslimanët me i bë me fjalë, me u tregu me fjalë, me u tregu rëndësinë e Islamit dhe çka është jetuarit në Islam. E treta është me pasuri. Sa ka për njerëzve të cilëve Allahu xhaleshanu u ka dhënë pasuri, po a shpenzojnë atë pasuri në rrugë të Allahu xhaleshanu? E besimtari i cili e shpenzon pasurinë e tij në rrugën e Allahu xhaleshanu, ai ka bën një xhihad të madh. Dhe e fundit është me trup. Siç e përshkruajtëm edhe prom luftën e Bedrit, ku Allahu xhaleshanu thot luftoni thot në rrugën e Allahu xhaleshanu, por mos e filloni thot ju luftën. Allahu nuk i don ata të cilët e luftojnë e fillojnë luftën, por besimtari musliman për ta mbrojtur vetveten e tij obligohet. Pra, kjo është ajo për të cilën ne i përmendëm qëllimisht se është bërë një keqkuptim shumë shumë i madh në mesin e njerëzve duke u bërë propaganda ndaj fesë së Allahut xhaleshanuhu. Njeriu më i mirë është ai i cili i ka arritur të gjithë këto lufta. Prandaj pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë për Omerin radiallahu anhu, për Zotin o Omer, nëse do të ecje thot në një rrugë, shejtari do të zgjedhë rrugën tjetër. Dhe ne e dim se, kur Omeri radiallahu anhu,
para islamit, qka e shtini shejtani alej lanet baje? E mori shpatën dhe shkoj me e luftu kënd pejgamberin alej salatu selam. Ndërsa pas islamit, qar bani e bori që shejtanin alej lanet nëse e shifte se Omeri vin në këtë drejtim. Shejtani ndryshon të drejtimin, rreth e përqar vetëm mos u balafaqonte me kënd me Omerin radiallahu anhu. E me qka arriti Omeri këtë? Omeri radiallahu anhu e arriti këtë vetëm me qka? Vetëm duke i luftuar nefsin, efshin e ti qka e kishte dhe qka e ka çdo njeri në jetën e ti të përdishme. Thot njeri prej djetarve të famshëm, armisht e njeri u të që jam tri. E para thot është dunjaja, e dita thot është shejtani dhe e treta thot është nefsi. Luftoje thot dunjan duke i lënë thot kënaqësit e saj. Luftoje thot shejtanin duke thënë dhe duke e përmendur shpesh besimtari musliman eudhu billahi minë shejtani rajim. Dhe luftoje thot nefsin duke mos ju bindur thot ati. Tregon Rebja ibn el Eslamiu radiallahu anu thot se një nat prej natve thot e shërbeja thot pejgamberin alaihi salatu wasalam. Dhe pejgamberi alaihi salatu wasalam më tha, o Rebja thot, më kërko thot çka të duash. Unë i thash, ja Resulallah, o i dërguari Allahu Gjeleshanu, a më lë është atë pak ko të mendohem, po thot pejgamberi alaihi salatu wasalam, u ula thot duke menduar çfarë ti kërkoj pejgamberit alaihi salatu wasalam. Ti kërkoj knasi i prej knasive të kësaj dunjaje, çka do që të mjape, thot është e përkohshme. Do ta lë thot këtu. Atë thot i ju ktheva tek pejgamberi alaihi salatu wasalam dhe i thash, o i dërguari i Allahu Gjeleshanu, dua thot që të jem me ti thot në xhenet. Pejgamberi alayhi salatu wasalam tha, a nuk ke thënë ndonjë kërkesë tjetër o Rabia? Thash, jo ja Rasulullah. Atëherë pejgamberi alayhi salatu wasalam shiqoni, nuk i ka bë parazit muslimanët. Po përkundrazi i ka nxit dhe çka u ka thënë? Nëse ke dëshirë tha që ti jesh me mua tha në xhenet, më ndihmo thot me namaz më së shumti. Pra, bën namaz natës siç ka bë pejgamberi alayhi salatu wasalam. Lutju Allahu xhaleshanuhu siç ka lutur pejgamberi alayhi salatu wasalam. Përpiqu për punë të hajrit siç është përpjekur edhe pejgamberi alayhi salatu wasalam. Prandaj, ne lutim Allahun xhaleshanuhu vëzër dhe motra, inshallah Allahu xhaleshanuhu na bën që gjatë këtij muaji të shenjtë të Ramazanit, kret besimtarët musliman të luftojnë virtytet e tyre negative që i kanë në mbrendin e ti, veset e këqija, xhelozin, menjëmasin, të cilët inshallah do të mundohemi që neteve të ardhshme edhe për këto punë që gradualisht me mbarimin e muajit të Ramazanit edhe neve të na mbarojnë të gjitha punët negative që i kemi në mbrendin tonë. E lusim Allahun Gjeleshanu që inshallah Allahun e pranon agjerimin tonë, namazin tonë, gjitha punët e mira të cilët mundohemi që t'i kryem gjatë muajit të Ramazanit, inshallah Allahu Gjeleshanu ne ka bo kabul. Deri ditën e nesërme, u lënë mbrojtjen e Allahu Gjeleshanu, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح
أكبر الله أكبر لا